Territori i Kosovës për ditën e njëte parashikohet përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Ndërkohë në disa zona parashikohet të ketë rreshje dobore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -1°C, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 6°C. Era do të fryjë në drejtimin juglindor, me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 4 m/s, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovica 0 deri 3°C, Podujev -1 deri 2°C, Skënderaj 0 deri 4°C, Pej 1 deri 3°C, Prishtin 0 deri 4°C, Gjakov 1 deri 6°C, Malishev 0 deri 5°C, Gjilan 0 deri 3°C, Ferizaj 0 deri 4°C, Kaçanik 0 deri 1°C, Prizren 0 deri 4°C.